Edhe pse me vendim të qeverisë Kosovës, fshati Shipitull i Obiliqit ishte shpallur zonë me interes të veçantë ekonomik, që vetë kupton se ndërtimet në këta hapsirë nuk do duhet të lejoheshin, sepse planifikohej zgjerimi i mihjeve për furnizim të rregullt me energji elektrike. Për më pak se një vit, në këtë vend janë bërë 138 ndërtime të egra. Zyra për vlerësimin e pasurive, e cila funksionon në kuadër të Ministrisë së Financave, konstatoi në terren se shumë shtëpi janë jo vetëm krejtësisht të zbrazta, por edhe me elemente të improvizuara. Në asnjë objekt nuk ka kushte për banim dhe nuk ka banim të asnjë civili dhe në ditën e inspektimit kanë qenë vetëm një traktor dhe një grua me dy fëmijë që kishin mbritur para ekipit ton. Shtëpit janë të pabanueshme, pa kuzhina, pa banjo, pa ujë të ngrohtë, pa orman, pa tesha, pa jorgan, pa batanie, pa qarqaf, pa infrastruktur të regull të oborit, pa as një kilogram buk, pa miel, pa ushqim, qëfar do qoft, pa as një element të amvisris, pa mjetë pune për gatim, pa shporet të rrymës apo të druve, edhe shumë elementet të tjera që tregojnë se nuk ka banim në këto shtëpi. Ky raport i zyrës për vlerësimin e pasurive i është dërguar Ministrit të Mjedisit Ferhat Shales, sekretarit të kësaj ministrie Arben Qitakut, Ministrit të Zhvillimit Ekonomik Bleran Stavilecit, si dhe drejtorit të Kekut Arben Gjukajt. Këtë e pohon zyrtari kësaj zyre të Ministrisë së Financave Shkëlqen Morina. Në bazë të gjendjes faktike, Komisioni së bashku me gjithë vlerësues ka konstatuar se në asnjë shtëpi nuk banon asnjë njeri. Me prashtim të një objekti që ka qenë një grua dhe dy fëmijë, dikun tjetër s'ka pas asnjë banor. Të gjithën ato që e kom thonë në email është në proces verbal e aprovuar nga komisioni dhe ajo qëndron. Në Shipitull ka banor që e pohojnë se në këtë fshat ka shtëpi të pabanueshme, madje nuk u dihen as pronarët e vërtet, por që janë ndërtuar vetëm e vetëm për të përfituar nga procesi i shpronësimit. Ko shtëpia të pabanueshme shumë ko, na i kemi njoftu ata dhe din ata vetë, se ata kurinor me bo incizimin të na, do thëtë mas pore kanë fillu me banor, me rezident që jenë këtu. Mandej, kër i kemi lëshu na me bo incizimin, ata kanë bo incizimin edhe kritë shpija tjera dhe që ka që janë banu me të. Po na dëmëton shumë, se na kanë bo, bilim më thëmë edhe ma ollë se ata që janë ansurë. Na pronarët e këtyn e shpia, asë muj mi dit, shtetit dhe dofsht mi dit, edhe një unë, ndosht a i ka dit, kushen, na jem shumë të shkilën. Se Keku, se qeveria, se kret, dhe thët, na jem bora si shkue me shpia që jenë marue së vëni. Por në Shipitull ka edhe banor që e thonë të kundërtën, e mohojnë se në këtë fshat ka shtëpi të pabanueshme, të ndërtuara vetëm për të shpronësuar. Kur kanë ortu, i kanë gjithë familjet, ju kemë thonë një orë pa paralemrim dhe para dëgjimit publik. Ju kemë thonë që smujna me bashkëpunu për juve pa besedu me përfajsu se fshatit. I kanë fotografu për rrugës, sigurisht jetë manipulum për nga Keku, se ne i kemi të gjitha mrena. Ju dihet pronari edhe legjitim se kanë legalizu do shtëpi e kopronorin e vetë. Drejtori i përgjithshëm i Kekut, Arben Gjukaj, gjatë javës deklaroi se janë në përfundim me sipër të arritjes së marrëveshjeve me banorët e Shipitullës për shpronësim, krahas marrëveshjeve që tashmë janë arritur me një pjesë të tyre. Ne kemi arrit fatmirësisht deri sot 23 marrëveshje, edhe 5 marrëveshje janë në pritje për të pranuar në mënyrë miqësore nga banorët e efektuar. Mirë po, këtë e mohojnë disa banorë të Shipitullës. Drejtori Arben Gjuka më ka kërku mu direkt, këmë bisedu me ta, jem kohën të hajtë zyre, ka lip marrëveshje me mu, ato që ajtë e ta jenë spekulime. Spekulime, 100% spekulime. Se mi arrit marrëveshje? Pëse s'kem arrit marrëveshje, se jem të lullu i nga me neve. Vetë Keku e ka pru këtë gjendje, të mu si për mbush tri kërkesa tona bazike, e cila njona për ty në është punësimi për një përshpi, në ndë është shpronësimi këtë fshatit edhe në ndërë lipim që me konë shmimi tregut. Por si do të veprohet me tej me këto shtëpi dhe me shpronësimin e tyre? Ne konform dispozitave ligjore në fuqi akteve administrative dhe ligjit shpronësimit, jemi duke përgatitur aktet e vlerësimit dhe ekspertizat për vendim final, pra vendimin përfundimtar. Në afatet ligjore që janë përcaktuara me ligj, Qeveria Republikës e aprovon edhe vendimin përfundimtar. Për këtë çështje është përgjegjës
Ministria e Zhvillimit Ekonomik dhe Ministria Planifikimit Hapsinor. Problemi i shpronësimit të shtëpive në Shqipitull të Obiliqit u aktualizua para do kohe, pas paralajmërimit të udhëheqjes së Kekut se Kosova mund të ballafaqohet me krizë energjetike brenda dy javësh. Shpronësimi i shtëpive në Shqipitull shihet si hap që do të zgjeronte mundësitë e mihjes së thëngjillit në këtë anë, që përfundimisht do të evitonte krizën e furnizimit të qytetarëve të Kosovës me energji elektrike.